të cilat pritën të marrin përgjigje gjatë këtij viti, lidhur me disa koncesione, të cilat ka patur akuza dhe janë kryer verifikime sa i takon sterilizimit, për shembull, është një nga dosjet, të cila SPAK-u duhet dalin në një përfundim, sepse ka disa vite që hetohet, pra janë nga dosjet e para që SPAK-u ka marrë në duar dhe nuk i ka dhënë një drejtim, po themi, apo një konkluzion. Nga ana tjetër, ka patur raste ku SPAK-u ka marrë dosje më vonë se këto dhe ka dalë në konkluzione, mos them që ka përfunduar dhe procesi gjyqësor, janë dënuar persona të caktuar. Për rrisë vërtetës, gjatë tre viteve të para, të shkryuar për shtypja që mua personalisht paktën që e kam ndjekur që nga dita e parë e funksionimit të prokurisë posaçme deri sot, krijohet përshtypja që SPAK-u ka një tendencë për të marrë me ishët. Pra, ish ministra, ish kryeministra, ish funksionar. Pra, ish funksionar shtetëror, nuk do të doja ta ndaja me poste sepse ka një gamë gjërë. Por çështja është që korrupsionin apo veprat penale nuk i kryejnë vetëm ishat. Pra, unë për shembull do doja që nga prokuroria posaçme të shikoja një aksion të një natyre po themi me metoda speciale të hetimore, sepse i ka të gjitha mundësit të arrestoj një zyrtar në krye detyrës, apo jo, sepse sinjalizime, raportet nga më të ndryshme të vinë, sinjalizime.